Allahun e falenderojmë dhe njëkohësisht dëshmojmë se nuk meriton askush të adhurohet me të drejtë përveç Allahut. Pastaj përshëndetjet tona më të ngrohta, më të sinqerta jam për Muhamedit alayhis salam, familjen e tij të ndershme, shokët besnik dhe gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Të nderuar Allahu besimtar, jemi me një disiplinë të re në vojzën e xhumave dhe jemi duke folur për njohurinë mbi Allahun. Respektivisht kjo njohuri, kjo disiplinë, kem thonë, është esenca e gjitha shkencave shariatike. Madje nuk ka njohuri më fisnike që dikush mund me nxon apo mund me përfitu se sa njohuria mbi Allahun apo të njohurit e Allahut dhe cilësive apo emrave të bukur që i ka Allahun. Andaj në këtë drejtim dietarët i kanë klasifikuar njerëzit sipas njohurive që kanë për Allahun në 3 kategori. Kategoria parë e tyre që e njohin Allahun, kanë thonë dietarët se janë ata të cilët e njohin Allahun në kuptimin e përgjithshëm, do të thotë janë të devotshëm, mirë po nuk i njohin argumentet fetare. Realisht, për shembull, nëse i thu një robi të tillë diçka për Allahun, i rrodhin lotët, zemra i gëzohet, mirë po me pyet diçka thellë, me pyet argumente fetare nuk din, pak e njeh Allahun, mirë po zemra e tij është e gjallë. Kategoria e dytë e njerëzve që kanë të bëjë se si klasifikohen ata sa e njohin Allahun, janë ata njerëz të cilët i njohin rregullat, e njohin haramin, e njohin halalin, i njohin emrat e Allahut, mirë po kur vjen puna tek praktika, kur vjen puna me unol para kufive të Allahut, të tillët dështojnë. Andaj kjo është një kategori që është më e keqe se e para, ndërsa kategoria e tretë janë ata njerëz të cilët e njohin Allahun, i njohin argumentet fetare dhe ndodhen para kufive të Allahut, dhe respektivisht manifestojnë bindjen ndaj Allahut. Andaj cili është qëllimi i këtyre gjëratave që ne po i flasim e i ke marrë si iniciativë që mi fol para hutbes xhumos, është që ta vetëdijsojmë veten tonë dhe juve mbi nevojën dhe domosdoshmërinë që ta njohim Allahun. Paramendoni të nderuar Allahu besimtar, një prej selefëve, një njeri ditun prej selefëve kishte thonë, kur vjen dita e gjykimit dhe kemë dalë ton para Allahut, me më pas pyet mu, a je më i kënaqur me të gjyku nëna yte apo Allahu? Kish pas thonë, jo më i kënaqur jo me më gjyku Allahu, sepse Allahu është më i mëshirshëm se sa vetë nëna ime. E pse e ka thonë këto? Për shkak se e ka njoft Allahun nga cilësia se Allahu është ai i cili është i drejtë, është ai i cili nuk ju bën padrejtësi askujt, mirë po mbi të gjitha është Rahman dhe është Rahim, që do të thotë është mëshirues dhe mëshirëplot. Andaj duke njohur Allahun, çfarë do të thotë kjo? Neve ka për të na bërë që neve të bëhemi më të devotshëm. Zatën na përmendëm se njerëzit sipas njohurisë kanë për Allahun. Dytën, që ai ka njohuri, mirë po kjo njohuri nuk e bën të devotshëm, respektivisht me pas frikë respekt ndaj Allahut. Në këtë drejtim, kur jam pyet dietarët se kush është i ditur, respektivisht kujt i takon me u quajt dietar, kanë thonë dietar quhet ai person i cili ka frikë respekt ndaj Allahut. Ai person i cili ruan kufit e Allahut, nuk i shkel kufit e Allahut, andaj me të drejtë, çfarë thamë, kategoria e ditorisë është më me vlerë. Mirë po nëse një rob ka pak njohuri, mirë po ka shumë vepra, ka shumë respekt ndaj kufive të Allahut, i tilli me të drejtë meriton që të quhet dietar. Të nderuar Allahu besimtar, njohja e Allahut është punë e madhe. Respektivisht kjo njohje nuk kupton njohje fizike, mirë po nuk kupton afrim me Allahun dhe pastaj që të mësojmë për emrat dhe cilësitë e Allahut. Andaj në këtë drejtim njerëzit çfarë misioni kanë që të adhurojnë Allahun. Mirë po adhurimi i Allahut a bëhet çysh kem çefna apo çysh ka kërkuar Allahu? Bëhet çysh ka kërkuar Allahu. E kjo nuk bëhet ndryshe përveç se duke mësuar
për Allahun, duke mësuar se çfarë don Allahu. E kjo formën më të mirë që bëhet është duke njohur Allahun dhe cilësitë e tij. Zatën Ibn Qayyim, një prej dietarëve të mëdhenj, ai që quhet dietari i zemrave, kishte thënë, njohja e Allahut është prej elementeve që mas shumëti ndikon në zemrën e besimtarit. Mas shumëti e vë në lëvizje një zemër besimtarit nëse ti don me ecë drejt Allahut, e respektive nënkupton që do me ecë drejt kënaqësisë Allahut, e me u largu prej hidhrimit të Allahut, e që ti me përfundu në xhenetin e Allahut. Të nderuar vëllezër besimtar, shumë prej selefëve këtë çështje e kanë vendosur në praktik duke mësu emrat e Allahut. Andaj shpesh herë shohim se njerëzit kanë keq kuptime, kanë mungesë të informacioneve për Allahun. Edhe në këtë drejtim kërkohet për njerëzve që me mësu për Allahun. Para mendoni ka për grupeve të muslimanëve, janë sekte me muslimanëve, të cilët cilësinë e emrit Rahman të Allahut, i cili është që nuk kupton mëshirues, e kanë kuptuar gabimisht. Edhe qohën e mohojnë këtë cilësi duke thonë mëshira ju takon robëve të Allahut. Ne mëshirojmë mes vete dhe kjo s'ka mundësi me kanë mëshirë prej Allahut, respektivisht cilësia e Allahut është Ar-Rahim, mëshirëploti, ai i cili e lëshon mëshirë të madhe. Mirë po kjo mëshira është sikurse më thon mes robëve, mes njerëzve. Dhe pse vije kjo? Jo pse këta nuk e besojnë Allahun, mirë po sepse ju mungon dituri për Allahun. Do të Allahu çfarë thot? Bismillahirrahmanirrahim, në emrin e mëshiruesit të mëshirëplotit. Do të kjo vetëm Allah ka përshkruar vetën e vet, mirë po si pasojë e një keq kuptimi, si pasojë e një keq interpretimi, apo si pasojë se i mungojnë informacionet për një çështje fetare, atë njeriu çfarë bën? Ndërton koncepte vetanake dhe pastaj këto i tregon të tjerët dhe kjo është gabim të nderuar vëllezër besimtar. Andaj çfarë bëjmë ne? Ne e mësojmë diturin fetare, mbi argumente të shëndoshta. Jo që ka thonë baba jam, gjyshja jote, baba jot, mirë po, nëse ti e gjon që fjala ti bjen kundërshtim me Kur'anin, çfarë thotë? Allahu mëshiroft babën tim, nuk e pas ka ditë. Edhe vazhdojmë tutje, që i bie se pe te e kërkohet me lëviz. Ti dush me lëviz drejt Allahut, respektivisht me lëviz për më ofru Allahut. Shembull konkret, një paralele e kësaj bote. Njeriu kur po bën një telefonat dhe momentin kur po bin intensiteti i valve, sponim bashmir, çfarë po bën njëri? Pi bën do hapa, po lëviz disa metra se çatje ka mundësi me kon lidhja më e fortë telefonike, sinjali më kon më i fortë. Edhe në këtë drejtim, kur lidhja jote me Allahun nuk është bash e fuqishme, s'është bash e mirë, çfarë duhet me bë? Duhet me lëvizna, me shku drejt Allahut, me i bë çto përmirësimet e nevojshme. Andaj ne tregojmë vetëm një cilësi që disa prej muslimanëve, grupe muslimanëve e kanë keq kuptuar vetëm një emër, e kështu ka shumë. Dhe andaj don njohëria që ne e bëjmë, respektivisht të njohurit e Allahut është edukata apo disiplina ma fisnike që na mundu me bë. Andaj në këtë drejtim çfarë bëhet ne? Na duhet me lëviz drejt Allahut. Sa më shumë, sa më afër Allahut, lidhja më e fuqishme. E në këtë drejtim të ndërroj Allahun besimtar, e lidhja më e fuqishme me Allahun bëhet duke i mësuar emrat e Allahut, duke i mësuar cilësitë e Allahut, duke i mësuar urtësit pas secilit emër që e ka. Andaj në këtë drejtim, kjo dituri është shumë fisnike dhe ne do të mundohemi që ta shpjegojmë këtë. Andaj xhalleria e njeriu vëllezër besimtar apo xhalleria e imanit varet prej njohurive që ne kemi me Allahun. Andaj a mund më thonë dikush se po kjo dituri s'na vjen? Jo vëllezër besimtar. Se njohuria për emrat e Allahut është njohuria më fisnike, po në anën tjetër ndikon që ne me ofru drejt Allahut në mënyrë më kualitative. Dikush ndoshta thot, po ne di besoj në Allahun, po mirë nuk kem të kontestu askujt besimin në Allahun. Mirë, po nëse të dëshiron që lidhja jote me Allahun më qenë më e fuqishme, më kualitative, atëherë duhesh me investu në imanin tënd. E investim më të fortë dhe më të fuqishëm se sa në besimin tënd nuk keni mujt me gjetë. Andaj e shohim që shumë prej të parëve tonë të mirë kanë medituar rreth emrave të Allahut,
kanë meditu rreth cilësive të Allahut, e kjo do të më bëjë dhënia fillimisht duke po në natyrë. Po e shohim tash pse po nxoll në pranverë pemë, se Allahu kështu ka bërë natyrën, dhe kjo do të më qenë meditimi jon. Andaj edhe ne me meditu drejt emrave të Allahut, dhe kjo na bën që imani jon të reflektoj, do të na bëjë që zemra jon të nxollet, do të na bëjë që na me kon shumë më afër Allahut. Para mendoni Ibn Qayyim po thot që mes robët dhe Allahut ka perde. Dhe këto perde largohen në varësi sa robe dëm për Allahun. Nëse ti e din që Allahu jot, Zoti jot është Khaliq, është krijuesi çdo gjëje, a ka mundësi pastaj ti më pas dyshim që qysh ke ardhur në këtë dinjë? A ka mundësi ti më pas dyshim se ti ke ardhur me periardhë prej majmunit? Apo me asë dyshime të ndryshme, mirë po ti nëse din që Allah është Khaliq, është krijuesi çdo gjëje, atëherë e beson Allahun si të tillë dhe nuk lejon askush që ty me ta pastru trunin, me të dhonë mendime që ti atë babën e njerëzimit e ki prej majmunit. Mirë po jo e thu, une periardhën e kom për një njëri fisnik, Ademit a.s. sepse aj na ka kriju neve dhe ajo gjeneza jonë vije kështu, apo ki me thonë valla, ki me u binë pse, se ke mësu cilësinë e Allahut Khaliq kulli shay, ai që ka kriju çdo gjë. Mirë, po nëse ti e din se Allahu është i vetmi krijues, që nuk kupton është i vetmi që meriton me adhuru, pastaj nuk i më leju që çdo gjysmë intelektuale me të imponu mendime që as shkenca së si pranon. Mirë po, me urtësi kemi refuzu edhe nëse ti nuk din ajete të shumta kuranore, edhe nëse ti nuk din hadithe të shumta. Mirë po, ajo natyrshmëria jote e imanit, ai që kemi thonë fitre, komë bë që çeto mendime me i refuzu.